Vendimi i datës 30 dhjetori i Këshillit Bashkiak të Tiranës për ndërtimin e një parkimi nëntokësor në Parkun Rinia ka ngjallur debate të shumta nga shoqëria civile por dhe ambientalistë, të cilët kanë ngritur shqetësimin se me ndërtimin e këtyre parkimeve do të paksohen hapësirat e gjelbërta në kryeqytet. Për të sqaruar më mirë këtë situatë, kam pranë meje nënkryetarin e bashkisë së Tiranës, zotin Arbian Mazniku, i cili do të na sqarojë edhe më mirë se ku konstatojnë këto projekte dhe nëse preken apo jo hapësirat e gjelbërta. Spari për të qetësuar drejtpërdrejtë qytetarët do ndërtohet një parkim nëntokësor, është pjesë e një projekti, por ama hapësira gjelbër e Parkut Rinia nuk do të preket as pak. Ajo do të rindërtohet dhe do të rifunksionojë sërish si një hapësirë gjelbër, në mos më e mirë mbajtur dhe më e mirë strukturuar se kjo që kemi tani. Që do thotë, për sa i përket pjesës së shqetësimit të hapësirave të gjelbra, qytetarët nuk kanë arsye të shqetësohen. Parku Rinia do të ngelet një park, do të ketë vetëm një pikë hyrëse dhe dalje sipërmjet, e cili nuk është në park, faktikisht në rrugë dhe thjesht është një akses për në park, do të ketë edhe dy pika të vogla nga cilat njerëzit dalin nga parkimi. Hyrja do të jetë aty pak a shumë ku tani është hyrja e këmbësorëve, do të jetë diku pak më lart asaj, do të ketë hyrjen dhe daljen në pikërisht në atë pikë. Pra makinat vijnë nga ajo rrugë, futen në parkim dhe ashtu dalin nga parkimi. Gjithashtu ka edhe të paktën 3 pika hyrje për njerëzit, cilët janë dy prej tyre në hyrje këmbësore dhe dy tjera janë hyrje me ashensor. Lidhur me prerjen e pemëve, Mazniku thotë: "Pemët e gjelbërimit do të preken në momentin e ndërtimit, por do të rivendosen më pas në cilësi dhe më të mirë se kjo që kemi sot. Dhe sasia e pemëve që kemi këtu do të shtohet, dhe sasia e gjelbërimit dhe mekanizmat e kreativ do të shtohen. Pra do të kemi një park shumë funksional në fund të këtij procesi." Por parkimi nëntokësor në Parkun Rinia nuk do të jetë i vetmi, Mazniku sqaron se ku do të ndërtohen parkimet e tjera. Kjo është një pika që është konstante në cilin për këtyre studimeve si një ndër pikat më të adapte për një parkim nëntokësor, por ka zona tjera që janë pranë universitetit, bëhet fjalë për një qendër tjetër të mundshme, përballë Rognerit, për një tjetër mbrapa muzeut kombëtar, pra ka disa vende të tjera të cilat mund të jenë opsione të mundshme për një parkim nëntokësor. Numri i parkimeve nëntokësore që do të ndërtohen në Tiranë varion nga 9 në 13, në varësi të projekteve të hartuara nga bashkia.